50-tor, besimtarët katolik festojnë natën e shënkullit. Në Shkodër e kthyer në një traditë, kjo fest vjen të festohet në mas të gjerë. Gjeli tradicional është ushqimi kryesor që ofrohet për këtë natë në familjet shkodrane. Mirë po shitjet kanë qenë më të pakta. Tregtarët thonë se gjendja ekonomike është e dobët dhe nuk ka blerje, po ashtu ata detyrohen që të ulin çmimin me qëllim që të ketë sado pak shitje. Shishin e bon, ja marrë po tre gjele sa të nditën, a të premarre. E kështu e dhe nëna, që s'ka gjele ekonomi, po kushe tre gjele që janë sa të fest, po ditë tira, si të korni. E me këtë punë hajmë bëkë. Ka pa shitje hitë, ma problem s'ka në botit ose s'le kërkoj si me gjeti 100 gram drogë. Tu ja, vinë të politi, ja s'kanë fajave, ta dojnë ma hongër bëkë, diko që urdan, shkojnë punë dojnë, që urdan. Për tregë s'ka asvara një krejt, për tregë s'ka heqë, me ba me gjeti tregë, s'ka në pensionist, dalë, ka herë një, pa kumëta jam pensionist, me ba me gjeti tregë, se kam problem një. Ja, pek shumë, shumë pek, s'ka pare bubli, po bo, shumë e më, edhe në përhalimajmë, edhe nuk ka bubli, mare. Po më lirë, shumë më lirë se vjetë për vjetë, më nge se tregu, policia s'ka në mishit, si kush, do në gromulli, nuk, edhe, okay. S'ka fejës policia, shteti, këllim. Kjo fest ka dhe veçorinë e saj, pasi edhe pse është një fest e krishterë katolike, e festohet edhe nga muslimanët e Shkodrës. Çmimi i gjelit varion nga 15.000 lek deri në 25.000 lek në varësi të peshës së tij. Tradita kërkon që të bëhet kurban diçka në shenjë nderimi për shënkollin. Kjo është një fest ku familja bashkohet rreth tryezës, e cila është e mbushur plot, ku kryesori është gjeli dhe pogaçja. Shënkolli ka jetuar në shekullin e 3 të 4-të. Atij atrubohen shumë mrekullira dhe është mbrojtës i udhëtarëve, marinarëve e të burgosurve, të shtypurve e të tjerë. Dhe si çduket, kjo është edhe arsyeja pse kjo fest në Shkodër festohet më gjerësisht.